Mirëmbrëma gjithëve, mirë se vini në këtë edicion informativ. Ju njoh fillimisht me titujt kryesor të tij. Kryeministri Edi Rama i përgjigjet për herë të parë Erbena Meta, i cili nga rratia zhveshi veten dhe bëri përgjigjes për aferën e inceneratorëve. Viktime forcave të errta, tha Rama, duke sqaruar se Partia Socialiste do të qeverisë duke i garantuar drejtësisë Duarte Lira mbi këto dhe kush ka probleme me drejtësinë do të përgjigjet para saj. Pasi i balafaqoi me faktet për punën dhe kritikat për pak kënaqësi, kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama u ka lënë socialistëve afat deri në 15 mars, rikonfigurojnë degët. Në 16 mars bëhet analiza tjetër në Durrës, duke kërkuar fitore shembullore në zgjedhjet e 2025-s. Vjojnë takimet në bazë Lulzim Basha për organizimin e Partisë Demokratike. Nga Dimali, Basha deklaroi se PD është pozicionuar në mbështetje të SPAK dhe drejtësisë, po jep rezultate në goditjen e korrupsionit, duke çuar pas hekurave të paprekshme. Yeah.